Rikthehemi sërish në studio me Savjanen për të vazhduar intervistën tonë të bukur. Apo jo? Shumë të bukur. Savjan, si po ndihesh deri tash? U kënaqa. Një energji shumë e mirë. Jeni shumë të bukur, edhe shumë simpatik, tamam për skenë. Por pjesa e dytë ka më shumë pyetje me specifike. Ashtu e. Ne vishë mas pjesë dytë do thosh, jo si jeni një pjesa, por ishte vetëm nxemje. Pastaj unë di, keni ka pyetje shumë bogaje desi do vazhdoj. Jo me pyetjen. A mund ta ruaj pa? A do më ruaj? Pa. A më ja, vazhdoj me pyetjet. A ke ndonjë profesion tjetër përveç muzikës? Dhe përveç aktrimit, një tjetër. Për momentin, e zaroj vetëm muziken. Nga që jam fokusu shumë tek teatri Migjeni, edhe jina të umarë me projektet në teatri Migjeni. Për momentin. Qëfar projekte keni të shafër në teatri? Ku mund të qojmë edhe ty? Po, në këtë projekt, ashtë do t'jepet një projekt për të rritë. Me pas do t'bahen komedi, do të vetë musical, e ne më si përpresim këtë musicalin. E ne më si përpresim t'ju shojmë. Falë Arjan Qëllicit, Arjani ashtë të bërë një punë të i për të mirë, edhe... E përshnojësim, që të në posë dhe të shumë. Ashtë i mreko ushëm, dita ditës punen, si do mësë gjaja ma mirë që ka bo, ashtë sepse veqa ofrën, dhe me thënë të rritet të reja, një ashtë si që ka bo, dhe rrita gjega që okenë. Noar, një tjetër pytje. Cila vegër muzikore të pëlqen më shumë? Violina. E kam shumë që violinën. Po. E ka shumë që violinën, po nuk është se ushtron. Apo jo? Fakti që na kena pas gjyshin violinistin e parë të Shkodrës, edhe e kena pak si të shqyme. Mirë po onë kur kam kenë e vogë. Kam tentu me hitë e shkolla prengja kova për me ba muzikë, të me thanë. Vetëm klasën e parë, isha të ba violinë. Mirë po isha shumë fëmi kërkusë, dhe dosha shumë me mësua dhe lanë tira. Ata ishin të fokusun vetëm të këpjesa instrumentit. E mori mami me ko prej shkollet. Se mla. Ta ja jatha. Për violinën e pas këna njëtë njëjtë, sepse unë klasë par e vazhdova një si tip kursi violinë. Mos më thujë sot, ty të ndërbrivi mami. Për një të duka që partë të ndërbrivi. Tani për tërhiq piano e asë dih. A shumë e bugar, është instrumenti ma klasik, ma modern. Sav, kushe ka zbulu talentin tënë shumë vogë, kur ke kanë shumë vogël? Për muziken? Në susja në nënveqare, se Angelina Gejci, por edhe familja e me ka kënë gjithë mund support, me thonë. Vlaj, sidomos ka kënë një ndër supportet ma të mlaja që jo në kam pas. Më ka ndimu shumë, më ka marë, më ka quë për ditë dhe që anë kulturore, sepse në atë koko kënë edhe pak mentalitit i këqi muzikës, edhe babi të dhja, po vojzë edhe muzikante, kangtare, qa dhe në kja. Por që vlaj ka besu shumë tonë, ale falti, unë e kam këtë karrierë që kam sëtë, që e falenderoj shumë. Vijoj me pytjet, dini? Përveç vlajt, kush ka kanë aji njeri që të ka mështet më shumë në rrugtimin tonë, si kangtare? Vetëm familje e me. Dhe unë e di shumë mirë që familje është një mështetje shumë e malë për Savin, si do mos mami. Tama, mami në kam posë dhe me thonë gjithë konë mas vetit. Gjithë konë, edhe në shkollë. Edhe vazhden. Edhe vazhden. Edhe vazhden. Se në i di në këpër. Posët. Savion, duke qënë pjesë edhe X-faktor edhe konkurimeve tjera, si përshamu të gjeniu i vogël, e tjere tjere. Ti ki pas përba një juri profesionistash, si në X-Factor, si aty. Dhe, erdi viti, erdi koha që ti ti esh një juri. A more ndo një, a fillove ti mi tësh ndo një juri që e ki pas ti për me gjyku ty, apo ishe vetë? Dhe shtoj marë parasysh se këto vipat që janë, ka një fiat kompleksitetin edhe i vlerësojnë fmit me një sy më ndërsh, unë jam monu shumë me hi në botën e fmive, po nuk ashtë tira parë që unë kam kënë njëri, kam kënë alë njëherë tjetër ma për para,
njëri po të bilbilave të Shkodrës, po ashtu edhe në Tiranë. Mirë po, mundohem shumë që me bo diferencen, sepse normalisht është gjyna të mirin me afru me një që mund tjetë shumë apak. Por edhe atë duhet me stimulu, që, sepse nuk i ditë asë njëherë. Njëj që mund tjetë sot në hije, nesër mund të dalin dritë. Ajë që sot është në dritë, bjen hije nesër. Që është shumë e çuditshme kjo bota artit, është si të marrin rjalla. Pra, a ke mandë ato... Se ti ke pa jurin e ke pas për balë, ndoshta gjdo puntat e X-Factorit edhe gjdo herë në gjeni i vogël, a ke marrë ato këshillat e juris, i ke përdorë dhe ti kur ke ka një juri, këtë du me... Ka marrë këshillat, sepse da kena kenë si shkollë, të mamë, shkollë muziket, kena mësu shumë. Atje, nuk e ditër se si funksionën pjesa juris në kompeticionet në ryshme, por na kena punu shumë, dhe me thonë, si të mësë me diafragmen, me mjërën se si trajtojmë kangen, në ta legatot të këta gjanët, i kena punu shumë. Që i dini ju muzikantët. Në muzikantët. Por, jam mundu me bo matë mirë në mundshme. Nuk ka se kopjaj një person, apo frimzohen për një person, mundu me kanon, Saviana. Ma e mira mundshme. Ishtë ma e mira mundshme. Dhe, ma mirë juria po konkurente? Uf. Uf. Dhe, konkurente, thamasht, ma mirë. Pasën që jam këngëtare, më pëlqen më shumë kjo, e kam shumë dëshirë këtë pjesën e garës. Okej. Okay. Adrenalina konkurrencë, është apo ja? Nuk e di, po unë kam pra, shumë që. Pra vitin tjetër e ligim sa vjen në Nix Factor. Nix Factor, a dhe herë. Sa vjen, tani 4 vite, mos gavohem nga 2016 deri 2020, je shkputur nga bota artistike. Si. Dhe pse ka ndodhur kjo gjë, sepse ju keni qenë në moshë të re atëherë dhe ishte dashur besoj të jetë kulmi juaj, apo jo? Mos më thuaj se të ka frymzu karantina. Ja, ishte periudhë po prej karantine në atë moment, por kam kënë dilema. Isha në dilema se ç'a më bë. Sepse si ishte ai trendi që me hin muzikë dhe me hin muzikë krejt e çturën. Mu nuk më pëlqejt aja rruga e qëturë. Ashtë më të i për të pos një familje që në rrishin në mikry të ankohen, dhe me thonë shumë në pjesën e muzikës, sa i përket pjesën e performancave e tana. Unë e kam bo pak pauzë, nuk ka se jam në lukrejt, kam fillu me live me gjana, por dosha pak edhe unë atë reflektimin, a ashtë kjo rruga që unë du me zgjell, sepse artisti gjithmonë e ka artisti. Na muzikantat, se jena shumë herët me e qujtë vedin artista. Ja, na... artistës, Savion. E di që i modeste, për ja artistës. Na muzikantat kena një periull, një pauze, që i bim pak në qetësi edhe rime me nojmë. A është primëm një kja gjoja e duon që duhet për me bo? Ate e kisha onë. Më kapi pak si gjatë, po... Por pastoj shkove fuqishëm dhe në 2007. Ina marë. Po isha dhe ma pjekon vokalisht edhe ka të bëj shumë, dhe me thonë, kur... e rifila në në gjohë. Vjoj me pytjet. Kush ka një pytjet bukur? Ok, po. A mari? Kush është koncerti ma e malë si ki bo? Koncerti ma e malë? Ne, unë mund të tem të ik pjesa e live-eve. Dhe me thonë, koncertet ma të ma e kanë kënë, kur na kina shku, edhe kina bo, dhe me thonë, turneon tonë, zdo këngëtar në zdo vend të Shqipnis. Ata kanë kënë koncertet tona dhe bumet tona. Ka kënë pjesa më e bukur, si që thosht edhe ma përpore në ka njohë shumë ma shumë njerës, sepse ka kënë vetëm 2 stacione, 3 stacione që njerëzit kanë pas fokusimin e tyne. Edhe kur shkoshim për shamë në rështë të tërne, thoshim, wa, autografe, foto, gjana, prapi kina, por ka kënë shumë ma, ma të bolshme. Savjana, është me e fështirë me kënu live në kur ne të tuja live, apo në të atër? Kur përmendimin tem publiku është pak më kritik. Teatri... Këtë ditë vërtetën, sepse nuk noj live në përësitit. Live-i është tjetër gjëmë, edhe teatri është tjetër gjëmë. Live-i na e bojmë e zgjallim, e bojmë për qef, më thonë, i zgjallim vëndet, ambjentet se ku do në me shku, zgjallim rase tona, kurse teatri a pesh tjetër. Teatri është një tre minuq, që i në tre minuq, me dhonë knatësin, qëndlin të, ose
në është të këtë bëjë dhe një kongë që ki qifti me këtë nua, është borët e dëshira që ki si përsen që edhe me këtë nua. Një moment ma të shtirë që mund të kesh përjetu në është ta ose në teatr ose në të tuja live, a mund është me ndome një? Momenti ma i fështirë, koke... Që në është ta e kujton edhe të rikëthe në është ta sërish një ndjesi negative. Jëtë mirë, ose mund t'jitë këthyllën batut. Nuk e di. Po, sa se kam pas të e moment të fështirë, ma shumë se moment të emocionus, të me thonë, kur kam pas babin para, edhe kisha një kongën që ishte të kushtu për prind, edhe ishte një kongë që... Ishte një kongë shumë emocionuse, edhe në momentin që në kisha babin para, dhe me më podrilësha, nuk... Nuk e di se që kam këno, e di që kam pa matë mirë në mëshme, veç që kam thënë, okej, më lëllë e vidin, lëllë e vazhdo, sepse e gjithë mon autoriteti, për indit ka të bëjë shumë, si do mësë autoriteti, bëvit ku në të leqef, hej, e që të vekë bëjë. Si fillim këtë përme, nuk kam një pytje, po du mi ju komplimentu të dyjave për këtë kimin që keni, se u këthyt ka njëna tjetra dhe po bashkë një mua betë, sa që ju detyru kam Ramoni, këtu. Në honi. Eshte vërtit, sa vjo, e një është... Ne, jina rritë bashkë dhe normalisht që kina shumë kimi me njëna tjetren. Dhe unë kam shumë knetësi që Savianen të ngacmoj rrëth karrierës saj artistike që edhe për publikun të njojnë Savianen edhe ma gjanë. Jo vetëm si kanktare, ku e kanë panë të atër apo netet live, po të njojnë Savianen edhe rrëth djetë saj personale ose si e njësi rukëtimin e saj, sepse nështëta ju për gjithë ka kanë mundësia me e pa një X-Factor ose nuk të kujtojnë atë shmija, është vogël me sotë. Që që i pranaj. Atër mblin pak të jeta personale. Nalo. Se për mamë. A ke gjetur prinzin e kaltër ti? O, këtu nuk jam unë. Yes. Je një alamet muzikante, një alamet vajzet. Pa he pra, që tu marrë me tonë të punë, ku të del kuha me e gjetë? Sa pytjet mi merë, more, Noel. I tu do shumë unë alë dhe ti? Pytjet e mija janë spontane dhe mija që më vjenë rasti mi i bo. Dhe me vazhdu me pytjen tjetër ti? Ha? Pytjet tjetër? Po, mund të vazhdosh. Ndash rrëth vjetës personalin, ndash rrëth karierës. Me që në erit mori pytje, zëvëncoj me i tjetër ti. E i gati. E i po, se besoj se do t'ja mërë. Aktualisht, me qëfar vë merësh, se vjem? Ne me projektet e teatrit, i në to mërë. Atje, përbëjmë disa prova, kangsh, që nashkën ma shumë, që nuk nashkën ma shumë, edhe i ndojmë ata gjonat tona, pjesë tona. Shuship, është në përgatitja, herë ma herë. Si më të mështë. Po të vetë. Që liko ka në hapi parë që ki halë në artë? Hapi parë që ki halë në artë. Hapi parë? Kur isha fëmi, atje, kur se më rapa hapi parë, kur unë bënë në klipin temë, edhe dusha me hina të zhurme në tregut. Por e poshë ishte një zhurme shumë ma shumë se zhduhet. Ikë ma mirë vejtë, se pa me të keqë mërëm. Cilet janë planet e tu e për të ardhëmen? Plane, nuk ka se kam nëjë plan specifik, por me pëlqen shumë që t'jem pjesë marse në koncerte që ba në, jo vetëm në teatr, po edhe në Tiranë. Edhe do t'jem. Pa vëzhën shumë, pra, projektet e ardhëshme të Savianës janë? Në Tiranë. Në Tiranë. Në Tiranë. Në Tiranë, dhe me thonë, na iku edhe një. Jo, me ikë nuk ikim, se ne këtu e kina në shpirtin, por pakten do t'jena pjesë e kompeticioneve që do t'bajnë atje, dhe me thonë, ti në konkurencë, se këti në gjatë që t'ash mu ma kamë. Unë duhet po një X-Factor, nuk e dhja ma realizonë. Po kam pënu i herë, për që me shko prap. Shko prap se fiton. Se kam frikë se më të shkoj Savjana me nëjtë 24 orë, 24 në televizion. E Savjan? Qërë të shi. Si t'ja kuna. Se t'a halë një do me zbil. Për di hera. E Savjan? Për di hera. Jena mire. Se do kemi 5 mesajë botë për ti. Këta momente jena shumë mire pësoj. Nuk e di, por nuk e dihet. Savion, por nëse shkon X-Factor vitin tjetër, ato vendet, ato karrigët, ato të nëjë nëzësh që t'ullën atë?
Se ne janë tifozat moj. Po, se jena, për shumë... Se nuk e kam plan me ikë një X-Factor. Nuk e kam plan atje, unë me doha mos ka një plan... E cikë. Unë me doha mos ka një plan... Por ta premtoj që në koncertin e arshëm, ty do të marrë me vedi. Se të kam si jogurt mirë, edhe herën tjetër që ira kanë bosh. A dhe ti, Noel, se një dhe në e kam të temet. Kurse unë jam me një dhe që do në me të poj se 4-24. Dhe sigur që 5 vota në mesajë i ke për i nesh. Pa qërët, për që ju i tuës pa mlani me i, këma zë neve dole dhe atje. Në gjë, po sa vjen ti thej se ke ca, dhe me thonë, program në Tiranë, po që duhet të ofroj Shkodra më shumë, se, po shof që shumë artista po shkojnë, po emigrojnë. Pytja e bukur kjo nisë. Unë desha me dollë, pra me thash me iku edhe një. Pra, një pytjet për bashkë, ma more ti o nesë tash. Ma more jo. Qa dojnë më ofru Shkodra, Shkodra, po thamë pra, i ka i kjo kualiteti muzikës të mirë, ale artista që janë të bojë, janë të bojë projekte të tyne, ale i bojë nërë kompeticionet nërishme se që janë rëtëshë, ja, ose klani që shkojnë edhe marin pjesë. Por, duhet me pas ma te për aktivitete, për kanktart, për të rritë, dhe do mas mi për fshi, dhe shive sa artista kena, shive qëfar sa të mirë jeni. Të mërkullu shme kena. Edhe jeni shumë të kanë shumë për publikon, edhe jo dënë shumë publikon, shu që a gjëna që... A mund për qafë? Me tanë dëshirë. Kulli herë diku, e din diku? E di? Vjoj me pytjet. Kur ke qene vogël, qilo ko ken kënga jote e preferua dhe këngëtori? Kristina Aguilera. Unë e kam do shumë atë artiste. E duprat. Pa përsi sa stopu me këngë të saj dhe me projektet e saj, po më më kalon gjithmonë një emocion të veçantë si këngëtore. Irven, ke pytjet bukur? Cila konga që ty të pëlqen, që ti ke kënu dhe ty të ka pëlqen më shumë ti? Ëndër, e kam shumë dëshirë. Nuk e di edhe për vitë faktin se jam lidhë shumë me atë kongë dhe në momentin që i dalësha në live, gjithë mund... Ëndër, në... Emision! Ëndër, pa, e kishin si kështu me nuk. Që në të programit mund të mbyllim me këtë kong? E nisi me këtë kong! E mbyllim me një tjetër! Nuk e di si jena me minutash? Si me një kosa, po kënë në dhe ti me mu. Deri në fund me nëre me lëknu i kong tjetër. Deri po se kina ko. Okej. Vjoj me pytjet? Kush ka pytjet bukur? Ha, po, Deni. Pak ma parë, na tha që ke disa projekte me teatrin. A unë është me na e thonë temen? E këtyne projekteve? Nuk mund e me e thonë në temen, pa foli. Tema është pak vetë regjizori, thirën e këtu dhe e mërën e në pyjtje. Thirën e dhe i Arjonin këtu, dhe... Pyjteni. Ka aktivitit dhe shumë të bukra. Ka me posta dhe për ju fmi, që keni me kena dhe pjesë marsa, edhe për të rritë e Shkodrës. Okej. Vazhdoj me pytjet, a me ja, ke një pytjet bukur për Savjanën? Apo e kaloj mikrofonin? Kaloj mikrofonin, ha! E kaloj me ote ju? Apo kena pytje, Sabela? Keni pytjet bukra? Nuk kam ma pytje. Nuk kema pytje? Ju të dy keni pytje, apo të vazhdoj në bisedat e mija? Ha, mirë. U të lajnë një balt, më të nejnë. Ha, mirë, vazhdojnë ju dy. Vazhdo. Këta është i pyte si personale, Morsho. Më përqenë, vazhdo. Te Bilbila, që ke qenë një rria për mendëm, tek faza 4, kam prezentu unë. Po. Dhe kam këdu një pjesë shkurë të një kongë. Që kishë nërit një atë në skejnë. Ele, me që ti e këngëtarë, ele mërë dhe, dhe këthojmë rosti, si kam këdu. Bravo! Ones! Bravo! Pritë, unë kam kënu në fazë tretë tashma! Si kam kënu? Se jo, je shumë e mirë. Se në prezentim, se në këndlem. Se në aktrim. Për njët jeni artista, sepse jeni gjithanë shumë. Që që e thash edhe parë, nuk i dhjetë se si kini mu bërë të ardhmen. Jeni qisht e shuje, imaginoj sa kini me shtënëri të ardhmen. Jo me të më fajnë ita. Kam knu, masa ne kam prezentu në fasë të tretë. Po. Unë do të thoja si kam knu alun. Edhe ti ke knu shumë bukur.
Se unë kam pas emocione se ka kënë një nërherë të vetme po, shumë. U emocionova ditë, edhe të thash, mos se qaj kryt, jepi prapë, këma prapë zot dush. Je shumë kanktore i mirë, e ke vishin muzikor. Praktika është aja që të përforcan më shumë. Rruga du. Rruga. Shë që unë e thash, jeni artista. Kër i kop një muha betit, imagina si i këmoni ata kong, si i kop një ata kong. Savion, për këthesh faktitës. Prej të pavija tje. Ti ku në tri. Po, për bërë, për bërë. Se që quj me nejtë zëllusha shpis. O, falimers. Tane, pytja im është që të kam po që nuk e konkurru në shumë festivale, le të thojmë, nuk e shku në shumë festivale. Për e shtujmë Luleboren. Pse kjo që? E thash, projektet që mu kanë, që mu kanë ardhë shumë të vobekta, dhe nuk me nëzjashin atë talentin të mu. Nuk kam dosht kur me hi një festival sa për paraqitja, apo sa për pjesë marrje. Mu gjithmonë më pëlqen që me lënë diçka në atë festival, ju me marrë qmima, qmimi është gjaja a fundit, që i mundet me mendu, çdo kush. E rëndësishme është çdo gjë, në më thonë, këtë fushë karrierës, a që ti me lënë një gjurë, ma me thonë, ah, sa bukur, kam në një diçka shumë bukur. Konga ka të boj shumë, projekti ka të boj shumë. Noeli donë të me të po një X-Factor, po unë po me nëjë për po të menoj për të festivali RTS-s. Ka inteligjencë të ashtu. Ku dojnë dhe ku tjetë ma mira saja. Ku tjetë ma mira për të, vërtetë është. Si ke mërdhonit... Zauroni pytjet e fundit. Po, po. Si ke mërdhonit me fmit? Shumë mirë. Se që nuk e di, a jam të ju pëlqyeja? Shumë. E pra? Se po më zinë një gëzë. Një nërë intervjisat më të konshme, se ti tha ke kanë dy herë antare jurijet e bilbilat, e? Si ke përmirësu këta mardhojnë me fëmi, se ti nuk ke fëmi dhe nështë, nuk e ki ditë më parë se që të më thonë më marrë me fëmi, a që më pak në konkursin bitë bilat që ka fëmi. Fëmi shumë, unë i du shumë fëmit, edhe më pëlqejnë shumë, fatë mirësisht kam edhe një kimi që sa herë shafë në fëmit, vinë fjo. E po, me fakt, po, edhe këto. Edhe, më në më thash, fëmija, fëmija duhet me kënë shumë delikat sa i përket kur vlerësohen, sepse një mendim, një opinion në kanë tek, noshta dhe tek dëshira ti për një gjë, ose dëshira jo, dhe se me të thonë, sot nuk i kënë mirë ty të me të mëllëtonë, ose një periull të gjatë shumë, por duhet me gjithë rrugën e duhur, mu bë pak psikolog me fëmijën që me ja shpjegu që shikoj se i tu mund të regullash, mund të përmirësash, ju me ja thonë, direkt, që nuk je për këtë punë, por do të me gjithë mon rrugën e dunë me folë me fmitë, se se kajnë botën e pasër. Në fakt, nëlla e që theti që nështë a njërë mund tjetë në hije dhe pastaj delë në dritë, a kuptën, kjo mund përmendim rasin e Alisit, i cili në një intervjist mëra më tha që mësusi muzikës nuk besoj të ajë dhe janë nërprej vionën, por sot fitoj X-Factorin. Unë nuk kam posë mundësi me një këshumë X-Factorin, por në momente që unë kam po disa video që më dalëshin rrjetë social, Alisi i koka në gjithmonë. Unë kam besu të Kalisi, jo vetëm të Kalisi, por edhe të këvlajti, ka shumë muzikën të i mirë, se ne gjena punu dhe bashkë. Ata janë familje artistash. Nuk e di me duke se një pjestar tjetër i tyne, i familjes tyne, është dhe rria të bashkë. Rejat Bashi është një ndër tenora që ato na prezantu shumë mirë rja shtetit, kështu që ata e kojnë në gen muziken. Në e ndashtë mi e zauru pytjet për Alisin se ka në ko. Por këshidhe ki për këto andrat që i lenë për gjysë në oshta disa personave? Ose si shtu ti nga hija mund dalin dritë në një të ardhme, një këshilë? Këshila e vetme beson në atë që ati danë, ose beson në atë që ati kërkanë, ose që ki pasjanë. Ki për shumë dëshirë më bëhë futbolist. Ashtoj. Ki dëshirë më bëhë futbolist, ajo? Merë me atë pjesë. Se ki dëshirë më bëhë kërësim të are. Shko merë me kurse e kësimit. Dhe me thonë, pasioni dhe në dhe punë. Nuk ka se duhet vetë me... A, më pëlqenë. Dhe me pëngë në dhejtë. Por, unë kam shumë besim se sot kanë me ecë të tanë fëmijë. Sot mundësit janë ma shumë. Se mundësit janë shumë të muaja. Si që thallë të një da, jo. Po, nesë. Jo, kisha diçka, po Noeli bën një pytje si më
shembullja u thash. Për mesazhet. Ishin për mesazhet për fëmijët që na ndjekun apo jo? Përveç këtyre, ti në besoj na dha një mesazh bukur. Ke ndonjë mesazh tjetër për fëmijët? Në një këshill? Ti si Savion? Mësoni edhe mos shifni shumë TikTok, Instagram, mos u bani shumë addicted, më thonë përkushtum, sepse teknologjia ju merrat botën tuaj, botën e krijimtarisë, ju keni shumë për me lënë, shumë ide për me lënë, kështu që idet tuaja sot paguhen. Do ta kuptoni shumë vite më vonë. Kështu që vlerësoni vetin sa jeni në kohë edhe mësoni sa më shumë, bani krenar prind tuaj. Intervistës tonë për sonte i ardhi funi dhe më vjen shumë keq që duhet më e mbyllë intervistën këtu me ty Savi, megjithëse bisedat tona mund t'i vazhdojmë prapë bashkë. Na u kënaqme. Faleminderit shumë që më keni thirrë tek. Faleminderit që na ardhe. Dhe uroj që t'kena lanë një kujtim të bukur nga studioja e Starkicit. Po, tjetër, vetëm me ju po t'jep një energjit mirë, se s'po thamë për pytjet. Unë du t'falenderoj gjithë miqt e Starkicit që në ndjekin gjdo të mërkurë në orë 21.00 në Star Plus, dhe ju lë t'akim të mërkurën që vjenë. Natën! Natën!